ke fituar një mbështetje ende shumë të madhe që jam unë dhe shpresoj që të jetë një augur i mirë për ty dhe në vazhdim. Po. Faleminderit. Një po shumë e madhe, shumë për ty. Kurse unë do thoja te kënga e parë ke shkëlqyer, te kjo e dyta e ke qa. Bravo. Ke po. Dhe unë do të them një po të madhe. Faleminderit shumë, Larisa, kur fillon në fillim, ti fillon e ëmbël shumë. Dhe unë thash, ç'është kjo vlonjate, ka që ëmbël. Mirë po pastaj, mbas 4 masash, shpërtheve dhe je brenda karakterit të dur. Kështu që në dy këngët, për mua je po. Suksese. Ishte simpatik të Klarisës, i cili quhet Shaban Shabani. O Shaban Shabani, po çfarë mbeset të talentuar që ke? E kam se më ngjau mua. Se ti ke kënduar në rini? Isha në estradën e Vlorës. A, punuar në estradën e Vlorës, po ma këndon një këngë për shpirtin tim. Staroj më sës si par, më mësove abësënën, që të bëjmë djallin ban, dhe me gjak të mbroj ma të dhe. Duaj trokitje, duaj trokitje! Më mësove abëcënën, që të bëjmë djallin barë, dhe me gjak të mbroj madhë dhe në. Unë të barë një X-Factor 2, Shaban Shabani, bashkë me mbesën, ju marë të dyve, paket. Unë nuk e dip se nuk e hypur ti në atë skenë atje, se ne kemi dhe për kategorin bi 23 vjeç nga ata njerës që janë gjithë jetën të rinjë. Kemi kategorin atje, mund të konkuroje. Kete drejtë pas. E ketë fituar, ta themu. Kam kaluar atë stafë. Faleminderit shumë, mbet qiri për jetë në zemër. Kjo ka rëndësi. Faleminderit shumë, të lumë të gojë ta presim besën tani. Na kënaqje. Hajde më Klarisa se e kuptuam nga ke ngjarë më Klarisa pas ke marr gjyshit.